Rolet e tij, edhe pse jo kryesore, kanë qenë gjithmonë të dashura për shqiptarët. Ai tek General Gramofoni, Balle për Balle, Yjet e netëve të Gjata, apo ndër të fundit tek filmi Kronike Provinciale, e bën Sheri Mitan ndër aktorët më të spikatur të karaktereve. Artisti I cili u nda nga jeta në moshën 69 vjeçare pas ditën e të hënës, është ndërruar nga kolegët e tij më të afërt, aktorët e filmit Edhe ish-estradës, me të cilët Mita ndërtoi karrierën e gjatë. Publiku shqiptar ka çta kujtë. Për shembull, unë në qofse nën pashakoje. Ta kuptoj shumë mirë atë të njeriu me atë kamën e prerë, të pi ujë nga nën pashako, po mënyra se si e thotë ai, mënyra se si interpreton ai, është jashtëzakonisht. Po kujtoj një moment që përpara 3 ditësh mua mbiet telefoni në shtëpi, edhe shikoj një numër dhe vetëm dëgjova Mariana Hajde, mi po nuk e kuptova se kush ishte. Dhe kur shkova dje tek nusja e Sheri Mitës dhe I thash që ky numër telefoni I Sherit është, po tha, ky është pengu im për Sheri Mitën që nuk shkova. Përveç se aktor, Sheri Mita ishte edhe skenarist dhe dramaturg. Ai mbante urdhrin Naim Frasheri art dhe kontributi I aktorit, I cili edhe pse I sëmur prej muajsh nuk u qitor nga bashkëpunimi me studentët e filmit, u vlerësua edhe nga presidenti Bamir Topi. Do të mbes në memorin e qytetarëve shqiptar, por edhe memorin e kombit, së pari si një qytetar I mirë, si një intelektual, por pastaj edhe si një aktor, si një regjisor, I cili solli një fizionomi të re në artë.